E njoftova ministrën e mbrojtjes së Polonisë me sfidat që me cilat të ballafaqohet pra Kosova, kryesisht me aktivitetet e grupeve terroriste të armatosura në kufirin verjor të vendit tonë, më saktësisht për sulmin e 24 shtatorit dhe për mos ndëshkimin e këtij sulmi nga ana e Republikës Serbisë, si edhe evidencat që kemi në lidhje me ndërlidhjen e këtij grupi me strukturat shtetërore të sigurisë. Normalisht që ministri polak shfaqi mbështetjen e Polonisë për Kosovën, edhe për antarësim në BE dhe NATO, por edhe për mbështetjen me aspektin e sigurisë më saktësisht me mirëmbajtjen e ekipeve ushtarake polake në Kosovë, si dhe shtimin e numrit nëse kërkohet nga ne.